Përshëndetje me që të ndëruar, e dua së që ti marrë disa minuta që të flasë për një gjë që na flitet shumë shpesh, edhe kjo është ideja se kur ne të krishterët themi se ne besojmë në një perëndi trinitarian, një perëndi i vetëm që është i përbërë nga tre persona, Ati, Birë dhe Fryma i Shenjtë. Shumë njerëz na thonë se kjo nuk është diçka që të krishterët e hershëm besuan, por kjo u shpik në vitin 325 në Këshillin e Nikeas. Edhe ajo që dua të bëj sot unë është t'i lexoj disa citime nga besimtarët e hershëm të krishterë që vijnë do të shumë vite para Këshillit të Nikeas, edhe përderisa e lexojmë do ta shohim se kjo gjë nuk u shpjeg në Këshillin e Nikeas, por në fakt ishte diçka që u besua që nga fillimi. Kështu që le të marrim disa minuta duke lexuar disa citime. Së pari do të lexojmë nga Aristidi, Apologjia 16, do thotë që është shkruar në vitin 114. Thotë krishterët janë ata që mbi çdo popull të tokës kanë gjetur të vërtetën sepse ata njohin Perëndin, krijuesin dhe gjitha gjërave në birin e vetëm lindur dhe në frymën e shenjtë. Do të thotë këtu kemi krijuesin, birin edhe frymën, do të thotë që të tretë kemi të përmendur. Pastaj Tatiani Sirioni në librin Adresa drejtuar grekëve në Monistinë, që është shkruar në vitin 170, thotë ne nuk po luajmë budallënj, ju grek, as nuk flasim marrëzi kur raportojmë se Zoti ka lindur në formën e një njeriu. Melito i Sardes, fragmente nga Anastasiusi i Sinait, udhërfyesi 13, e shkruar në vitin 177. Aktivitetet e Krishtit pas pagëzimit të tij dhe veçanërisht mrekullitë e tij i dhanë siguri të plot botës për hyjnin e fshehur në mishin e tij. Duke qenë Zot dhe gjithashtu njeri i përsosur, ai i dha siguri pozitive për dy natyrat e tij, të hyjnisë së tij me mrekullitë gjatë 3 viteve pas pagëzimit të tij dhe të natyrës njerëzore të tij në 30 vitet që erdhan përpara pagëzimit të tij, gjatë të cilave për shkak të gjendjes së tij sipas mishit ai fshehu shenjat e hyjnisë së tij, megjithëse ishte perëndia i vërtetë që ekzistonte para shekujve. Do të këtu shohim qartë se këtu na thuhet se Jezusi ishte perëndi. Irineu në librin e tij Kundër Herezive, kapitulli 10, thotë se do të shkruan në vitin 189, sepse kisha ndonë se e shpërndar në mbar botën deri në skajt e tokës ka marrë nga apostujt dhe nga dishepujt e tyre besimin në një Zot, Atin e plot fuqishëm, krijuesin e qiejve, të dheut, detet dhe gjithçka që është në tokë, dhe në Jezu Krishtin, birin e Perëndisë, i cili u bë mish për shpëtimin tonë dhe në frymën e shenjtë, i cili shpalli me anë të profetëve për Judën e Ungjillit dhe ardhen e Krishtit, lindjen nga Virgjëresha, vuajtjet, ringjalljen nga të vdekurit dhe ngjitjen trupore në qiell të Krishtit Jezus, Zotit tonë të dashur, dhe ardhen e tij nga qielli në lavdinë e Atit për të ripërtërir të gjitha gjërat, ringjalljen e njerëzimit në mënyrë që Jezu Krishti, Zotit dhe Perëndis, shpëtimtarit dhe mbretit tonë në përputhje me miratimin e Atit të padukshëm, ti përkullet çdo gjuhë i atyre në qiell dhe në tokë dhe nën tokë. Do të shohim edhe një herë që Jezusi është Perëndi, por edhe përmendet edhe fryma e shenjtë këtu si diçka hyjnore. Gjithashtu Ireneu Kundër Herezive, kapitulli 3 19 në vitin 189, si thotë, megjithatë ajo që nuk mund të thuhet për askënd tjetër që ka jetuar ndonjëherë se ai është vetëm në të drejtën e tij Perëndi dhe Zot, ka fjalën për Jezu Krishtin, mund të shihet ka të gjithë ata që kanë arritur qoftë edhe një pjesë të vogël të së vërtetës. Do thotë këtë thuhet që edhe nëse ka arritur pak ta kuptosh të vërtetën, e ka kuptuar se ai është Perëndi dhe Zot, duke folur për Jezu Krishtin. E Klementi i Aleksandrisë, do të nxitje në librin Nxitje drejtuar grekëve në 7, i shkruar në vitin 119, thotë fjala, pra Krishti është shkaku i fillimit tonë të lartë, sepse ai është në Perëndinë dhe i mërqenjësorë, dhe tani e njëjta fjalë është shfaqur si njeri, ai vetë është edhe Perëndi, edhe njeri, dhe burimi i të gjitha të mirave tona. Gjithashtu, prap Klementi i Aleksandrisë, në Nxitjen ndaj Greve, kapitulli 10, thotë i përbuzur për nga pamja, por në të vërtet i adhuruar, Jezusi është shlyesi, shpëtimtari, që si fjala hyjnore, ai që është i shfaqur, Zoti i vërtet, ai që vihet në një nivel me Zotin e universit, sepse ai është biri i tij. Tertulliani
E librin Mishi i Krishtit, 5-5-6-7 i shkruar në vitin 210, origjina e të dy substancëve të tij e shfaq atë si njeri dhe si Perëndi, nga njeri i lindur dhe nga tjetri i nga njeri i lindur dhe nga tjetri i palindur. Origjeni, doktrina themelore në 4 i shkruar në vitin 225, edhe pse ishte Perëndi, ai mori mesh dhe pasi u bë njeri, ai mbeti ai që ishte Perëndi. Hipoliti, për gënjeshtrimi i të gjitha herëzive, dhe i të 33 i shkruar në vitin 228, vetëm fjala e Perëndis është prej vetvetes dhe përjedhoi është edhe Perëndi, duke u bërë substanca e Perëndis. Gjithashtu i njëjti person tek përgënjeshtrimi, do të Hipoliti, tek gënjeshtrimi i të gjitha herëzive dhe i 34, të sepse Krishti është Perëndi mbi të gjithë, që ka rregulluar të laj mëkatin ose të të shlyjë mëkatin nga njerëzimi, duke u bërë njeriu i vjetër, duke bërë njerin e vjetër të ri. Do të shohim që Krishti si Perëndi erdhi për të shlyer mëkatet. Në Vatikani thot, nëse Krishti, kjo është trakti mbi Trinitetin numër 16 i shkruar në vitin 245, nëse Krishti ishte vetëm njeri, përse a i vendosi për ne një regull të tilë besimi, në të cilën tha, dhe kjo është jeta e përjetësme që të njohin ty, Perëndin e vetëm dhe të vërtet dhe Jezu Krishtin, të cilin ti ke dërguar, Gjoni 7:3. Po të mos kishte dashur që edhe a i të kuptoj se ishte Perëndi, përse shtoj dhe Jezu Krishtin që ki të dërguar, për vetë se do të të pranoj edhe si Perëndi, sepse nësa a i nuk do të kishte dashur të kuptoj se ishte Zot, do të kishte shtuar dhe njeriu në Jezu Krisht që ti ke dërguar. Por në fakt, a i as nuk e shtoj këtë, dhe as Krishti nuk na e dërzoj vetën vetëm si njeri, por nuk e shfaq që veten vetëm si njeri, por e lidhi veten me Perëndin pasi ai donte të kuptohej nga kjo lidhje se ai ishte gjithashtu Zot, ashtu siç edhe është. Do ndalim këtu sepse do të them disa gjëra. Se ka dhe të tjera, për shembull edhe një Qipriani i Katargjenes i shkruar në vitin 253 letra 7-13, thot, ai që mohon se Krishti është Perëndi nuk mund të bëhet tempulli i tij i frymës së shenjtë. Do të këtu kemi edhe frymën e shenjt të përmendur si hynur. Le të lexojmë edhe një, Lactantiusi, institutet hynore i shkruar edhe 4-13-5, i shkruar në vitin 307, a i u bë biri i Perëndis në frymë dhe biri një në mesh, të më thënë edhe Perëndi edhe njëri. Gjithashtu i njëti person tek institutet hynore 4-29, ne nga ana tjetër jemi fetar të vërtet, të cilët i bëjmë lutje tu në Zotit të vetëm të vërtet. Ndo shta dikush mund të pyë se si, kur thejmë se adhërujmë vetëm një Zot, ne pohujmë gjithatë se janë dy, Perëndia A dhe Perëndia Bir, pohim i cili ka quar shumë njerëz në gabim të madh, duke menduar që ne rrëfejmë se ka një Perëndi tjetër dhe se ai është i vdekshëm. Por kur flasim për Perëndin A dhe Perëndin Bir, ne nuk flasim për to si të ndryshëm, as nuk e ndajmë se janë, sepse Ati nuk mund të ekzistojë pa Birin, as Biri nuk mund të ndahet nga Ati. Do thotë të gjitha këto citime që sapo e lexova vijnë qindra vite para, do të fillojnë qindra vite para këshillit të Nikeas. Kështu që këshilli i Nikeas është gabim të thuar se këshilli i Nikeas është diçka që e një këshill që e shpiku Trinitetin. Këshilli i Nikeas nuk e ka bërë këtë. Çka ndodh në këshillin e Nikeas, në fakt arsyeja sepse këshilli i Nikeas mbahet është për shkak se Konstantini në mbretërinë e tij shef se disa kishte disa mospajtime lidhur me këtë doktrinë edhe po shkakton të përçarje dhe thjesht Konstantini i thret gjithë udhëhecit e kishave edhe ju thot ejani në këtë këshill edhe diskutoni dhe vendosni se çka është e vërteta. Edhe nga 318 udhëheqës kishave që mblidhen në këtë këshill, vetëm dy janë ata që e mohojnë hynin e Krishtit dhe hynin e frymës së shenjtë. Të gjithë të tjerë thonë se kjo është çka Bibla mëson. Kjo është çka fjala për Perëndisë na mëson, kjo është çka Jezusi tha, kjo është çka dishepujt ndjekësit e Jezusit besuan fillim. Do thotë, mban mend 316 udhëheqës të kishës pajtohen se Krishti është Zot. Perëndia në mesh. Vetëm dy e mohojnë këtë gjë. Kështu që e shofim që në fillim se ideja e Trinitetit, besimi në një Perëndi të vetëm në tre persona, nuk u shpik as pak nga këshilli i Nikeas, por ishte diçka që u besua që nga fillimi. Pra mendoni mirë kur mendoni për këshillin e Nikeas. Ju faleminderit edhe një herë dhe edhe Zoti, lutim që Zoti t'ju bekojë.
Kalevshimir.